Me 15 shtator Vladimir Putin tha se Rusia nuk të rekrutoi mercenar të huaj në ushtrinë e saj dhe nuk ka nevojë për njerëz nga jashtë. Megjithatë, më njëherë pas kësaj, një grup tjetër për 30 mercenarësh nga Serbia fluturuan drejt Moskës për t'u bashkuar divizionit 106 aeror, ku dhe si po rekruton qytetarë të vendeve të tjera për ushtrinë ruse. Moska po përpiq të rekrutojë disa nga qindra qytetarë serb për të marrë pjesë në luftë në Ukrainë. Udhëheqës kryesor të rekrutimit janë komandanti serb Davor Savicic, i cili ka luftuar në linjet e Ukrainës që nga viti 2014. Aleksandr Zladostanov, udhëheqës i ujqërve të NATO-s dhe djali i presidentit Jugosllavisë Slobodan Milošević, Marko, i cili jeton në Rusi.